Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak do të ndiqni. Digjet në orët e para të mëngjesit, makina e kryetarit të Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli, mjeti ishte pranë banesës së shoferit të tij. Mblidhet sot Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore. Partia Demokratike refuzon ftesën e mazhorancës. Jemi për reformë zgjedhore, por komisioni është ilegjitim, thot ajo. Kryeministri Rama bën një lëvizje për një nga 9 kushtet e Bundestagut gjerman, hetim për prokurorët dhe gjyqtarët e shkarkuar nga vetingu. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, por I takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë me Ditari në orës 9 këtu në A2. Hapësira në vijim do t'ju rezervoj të tjera informacione që vijnë nga aktualiteti e politika në vend, rajon dhe botë si këto. Në Novi Sad, kryeministrat e Serbisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut firmosin një pakt tresh për atë që njihet si mini Schengen I Ballkanit. Në Kosovë, pas fitores së zgjedhjeve, opozita vetëvendosje LDK do të formojë edhe koalicionin qeverisës, konfirmoi Vjosa Osmani. Turqia nisi zyrtarisht bombardimet ndaj militantëve kurd në Siri. Erdogan tha se nuk do të shënjestrojë civilët, por operacioni burimi I paqes shënoi viktimat e para. Ndërkombëtarët reagojnë ashpër. Në përfaqësuesen ton Kuqezi janë optimist për një rezultat pozitiv në Turqi, flasin Federik Veseli dhe Lorenz Trashi. Ditën e sotme në Novi Sad të Serbisë vjen firmat mbi atë që do të njihet si marrëveshja e mini Schengenit ballkanik. Kolegja jon Marcela Karapanço ndodhet në Novi Sad që nga dita e djeshme për të na sjellë atje hap pas hapi zhvillimet. Ne do ta pyesim Marcela mëngjesin e sotëm për agjendën që na pret edhe momentin kur do të firmoset kjo marrëveshje. Marcela, mirë se vjen. Mëngjes dhe një herë Alba nga Novi Sadi. Ne sapo kemi parë vetëm pak çaste më parë shtrëngimin e duarve ku vetë presidenti I Serbisë ka qenë mikpritësi për zotin Rama dhe kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev pas shpinës sime kanë qenë në momentin e vendosjes së flamëve, po ashtu janë pozicionuar edhe ata përmes flamurit të Maqedonisë së Serbisë, në mes ka qenë zoti Vučić e më pas edhe kryeministri Rama I cili ka ardhur në radhë dhe ka bërë edhe shëndetin në shtrëngimin e duarve, si dhe fotografinë e rastit për të gjithë mediat e pranishme këtu në Novi Sad, në vetë Paradis, në pushtetin ku përmbahet edhe firmosja e kësaj marrëveshjeje që do të lehtësojë qarkullimin e njerëzve dhe mallrave mes tre shteteve. Tashmë takimi do të jetë në një nivel paksa më teknik, palët pra të tre shtetet përfaqësuese janë në një tjetër ambient për të diskutuar dhe për të vendosur piketat të fundit, ndërkohë që rreth orës 11 apo pak para mesditës pritet që të bëhet publikisht edhe firmosja dhe nënshkrimi I kësaj marrëveshjeje trepalëshe. E më pas pritet të ketë edhe një dalje publike për media, ndërkohë që aktiviteti pritet të vazhdojë deri në orët e pasditës. Marcela, kemi folur shumë këto ditë për mini Schengenin ballkanik I cili do të firmoset ditën e sotme, por në të vërtetë çfarë përmban kjo marrëveshje dhe çfarë do thotë për njerëzit dhe popujt e të treja vendeve? Është një marrëveshje që do të lehtësojë procedurat e kalimit dhe qarkullimit të njerëzve së pari në pikat e kalimit kufitar të përbashkëta mes Shqipërisë, Maqedonisë dhe Serbisë për të lehtësuar pra procedurat e dokumente duke pasur vetëm një pikë kontrolli të përbashkët. Sigurisht që e gjithë kjo marrëveshje duhet të marrë kohën e saj për ta implementuar, pasi do duhet të ngrihen instanca të tjera kontrolluese për kontrollin dhe kalimin kufitar të njerëzve së pari e më pas të mallrave
çka do të përkthehet sigurisht edhe në një rritje ekonomike, pasi vetë zoti Rama ka pohuar se ka shumë orë të humbura, janë me ditë të tëra, me javë të tëra të humbura në përpikat e kalimit kufitar, vetëm për çështje dokumentesh dhe kontrollesh duke mbajtur rradhë të gjata. Këto të gjitha pritet të eliminohen përmes kësaj marrëveshje, duke lehtësuar përmes këtij pakti trepalësh mes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë lehtësimin dhe qarkullimin e automjeteve. Marcela, unë të falenderoj për këtë informacion para prak në prak të kësaj dite intensive në Novi Sad. Do të kemi komunikime të tjera bashkë gjatë ditës. Faleminderit. I rikthehemi të rejave në aktualitet. Digjet në orët e para të mëngjesit të së entes, makina e kryetarit të Bashkisë së Vlorës Dritan Leli. Makina Range Rover në përdorim nga kryebashkiaku Leli ishte parkuar pranë banesës së shoferit të kryebashkiakut në momentin e zjarrvënies. Si pasojë e flakëve është dëmtuar edhe një makinë tip Ford në pronësitë e një shtetësi i cili ka qenë parkuar aty pranë. Të dy mjetët janë dëmtuar plotësisht nga flakët. Grupi hetimor ka shkuar në vendngjarje dhe po heton për zbardhjen e elementëve dhe të kësaj ngjarje e cila ka ndodhur dhe është raportuar mëngjesin e sotëm. Do tjetë korespondentja A2 CNN në Vlorë, Jerola Zjaj, e cila do të na thot pak më shumë detaje të cilat ka arritur t'i mësoj nga ngjarja këtij mëngjesi. Jerola, mirë se vjen. Çfarë dim deri në këtë moment? Përshëndetje, mirëmëngjes. Në fakt ne gjendemi të pozicionuar aty ku ka ndodhur edhe ngjarja në orën 4:41 të mëngjesit të sotëm, ku makina e kryebashkiakut të Bashkisë së Vlorës, zoti Dritan Leli, në fakt një automjet të pronësit të Bashkisë së Vlorës, është shkëmbuar nga flakët mëngjesin e sotëm, bashkë me të edhe një automjet i cili ishte parkuar afërsi të tij. Në fakt ngjarja ka ndodhur poshtë banesës së shoferit të kryetarit të bashkisë. Në fakt, të paktën deri më tani, sipas burimeve të policisë vendore, dyshohet për një zjarrvënie të qëllimshme, por për motive ende të paqarta. E në fakt, duke qenë se automjeti nuk përdorej vetëm nga ky shofer, por edhe nga një tjetër, pra dy shoferë cilët ndroheshin her pas here me njëri tjetrin, përjashtoi në një farë mënyrë pjesën që mund të ketë qenë objektiv drejtuesi i mjetit. Megjithatë, të paktën Blut e Florës kanë refuzuar që t'i japin deri më tani një pistë paraprake. Ajo çfarë lë ende le të themi në errësirë detaje të ngjarjes është fakti që zona nuk ka në afërsi në perimetër të saj kamera sigurie. Megjithatë, ende Blut e Vlorës janë duke bërë të kthyrjen e gjithë vendit të ngjarjes në mënyrë të tillë që të marrin detaje që mund të çojnë në zbardhje në kësaj të fundit. E megjithatë, qyteti i Vlorës kohët e fundit ka pasur edhe një sër dinamikash, sikurse kanë qenë prishjet përgjatë Bregdetit, le të themi, për të hapur rrugë një projekti në infrastrukturë aty asaj ndërtimit shëtitores nga Vlora në drejtim të Orikumit. Mund të jetë kjo nga pistat, por sigurisht edhe zhvillime të tjera në qytet, të cilat mund të konsiderohen si çështje të cilat mund të kenë shkaktuar pa kënaqësi ndaj kryetarit të bashkisë. Por kjo ngelet për të thënë fjala e fundit nga Blut e qytetit. Ndërkohë, Jerola ka pasur mundësi të marrë disa nga zërat e banorëve të kësaj zone, le t'i ndjekim dhe rikthehemi. Vetëm flakën dëgjuar. Se kjo është puna, se kjo është nuk e dim të keqen në orën 4. E kam dëgjuar, shikoja tash se mos printe erdhash, ajo ishte flakë më erdhi brenda. Ka mbyllur grilat, më janë dëmtuar grilat të nda të gjitha. Kur do lav në shtëpi e flak makina. Flaka maj, dik do telat. Sa makina u dojgjën? 2 makina, ishte flaka maj. Këshumë s'digjuam, që s'digjuam dham. Jerola, unë të falenderoj për informacionin që përcolle për ne këtë mëngjes. Nëse do të ketë zhvillime të tjera, do të kemi edhe komunikime të tjera bashkë. Do të mbetemi tek zhvillimet nga aktualiteti i këtij mëngjesi dhe orëve të fundit. Një person ka humbur jetën dhe një tjetër ka mbetur i plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri në qytetin e Kavajës. Sipas njoftimit të policisë, ngjarja ka ndodhur pas mesnate në lagjen numër 2 të këtij qyteti. Shtetasi me inicialet DH ka hyrë në banesën e shtetases me inicialet MQ dhe aty ndodhi dhe punonjësi i policisë së Burgjeve me inicialet BT. 2 personat janë përleshur me njëri tjetrin dhe personi me inicialet DH ka qelluar në drejtim të efektivit të policisë duke e plagosur. Ky i fundit me armën e shërbimit ju kundërpërgjigj të shtënave dhe si pasojë personi me inicialet DH humbi jetën në vendngjarje. Grupi hetimor vion punën për sqarimin e mëtejshëm të rrethanave të kësaj ngjarje të rëndë. Pas pak do të kemi edhe një komunikim me gazetaren tonë Litiona Doko për të na thënë të tjera detaje nga kjo ngjarje.
Zhvendosemi me informacione në Kosovë, Lidhja Demokratike e Kosovës pranon koalicionin me vetëvendosjen duke i hapur rrugën një qeverie të forcave deri tani opozitare. Thirrjeve të Albin Kurtit, kandidatja për kryeministre e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani, ju përgjigj përmes një postimi në Facebook të mërkurën. Ndërsa përmend sfidat e shumta, ajo shprehet se koalicioni LDK vetëvendosje duhet të ketë vetëm një interes, atë të qytetarëve të Kosovës. Qytetarët e ndëshkuan qeverisjen e keqe dhe përcaktuan qeverinë e re e cila duhet përbëhet nga opozita e deridjeshme. Nuk ka asnjë alternativë tjetër, thot Osmani, e cila shton se do të shërbej popullit pavarësisht pozicionit që do të mbajë. Deri më tani Lidhja Demokratike e Kosovës kishte hezituar të përgjigjej ftesës së vetëvendosjes për koalicion, duke thënë se do të priste deri në numërimin e votave të diasporës dhe atyre me kusht. Pas pak do të kemi mundësi të komunikojmë pikërisht për sfidat e lëvizjes vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe koalicionin e ri me një nga të ftuarit tanë do të jetë përfaqësuesi i vetëvendosjes zoti Abasi, ndërkohë i rikthehemi për pak të tjera informacioneve. Kryeministri Rama tashmë ka argumentat e tij për motivet se pse Franca dhe Hollanda shfaqen skeptike për çeljen e negociatave me Shqipërinë, duke mos i lidhur ato as pak me zhvillimet në vendin tonë. Sipas tij, çështjet politike të brendshme janë arsyet e Hollandës, ndërsa vizioni i presidentit Macron për funksionimin e Unionit Evropian janë arsyet e Francës. Edi Rama justifikon sërish skepticizmin e Hollandës me politikat e brendshme të atij shteti. I patë se si u futën në debat duke bërë cop vëndin tjetër, po ata qa ishin ata? Ata dinë më shumë. Ata tjerët që po në parlamentin holandez nuk i referohen Maqedonisë Veriut, po i referohen Shqipërisë më shumë se Maqedonisë Veriut, dinë më pak ta? Absolutisht jo. Është thjesht dhe vetëm çështje e qasjes ndaj Bashkimit Evropian në tërësi, ndaj procesit të zgjerimit dhe patjetër ndaj elektoratit tyre. Para se të niste i drejt Serbisë, në fjalën në kuvent, kryeministri tasi kishte të qarta dhe motivet e skepticizmit të Francës. Është një qëndrim që do të formësohet në funksion të strategjisë së re që ka Franca dhe presidenti francez në raport me Europën. Për një nga 9 kushtet e Gjermanisë, atij të vënies para drejtësisë të prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kanë kaluar vetingun, Rama ka gati zgjidhjen. Ndaj prokurorëve dhe gjykatësve që nuk e kanë kaluar vetingun, që e dinë që nuk e kalojnë vetingun, dhe që kanë nxjerrë dhe një tok fjalësh KÇK, kap çat kapësh. Këtë grupin KÇK, ky parlament do ta shpalli grup në kërkim. Edhe e them jo në mënyrë metaforike, duke ushtruar pushtetin e sovranit këtu. Procesi i vetingut për të përfunduar, dihet, do kërkoj ende disa vjet dhe ne nuk mund të lejojmë edhe disa vjet tjera që prokurorë si ai Durrësit, ata të bëjnë kërdin. Zgjidhja sipas kryeministrit është një ligj special edhe për njerëzit e drejtësisë, i ngjashëm me dekriminalizimin. Të nderuar shikues, drejtuesi i qendrës së vetëvendosjes në Tiranë, zoti Bojken Abazi, është bashkuar këtë mëngjes me ne. Mirë se vini. Mirëmëngjes, mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Zoti Abazi, fillimisht urime për rezultatet, sepse besoj bashkëndjeni duke qenë një nga bashkëthemeluesit e lëvizjes vetëvendosje dhe çfarë do të thotë kjo fitore për qendrën e Tiranës, me që ju e drejtoni atë. Shumë faleminderit. Në fakt unë dje u ktheva nga Kosova, kam qenë i përfshirë kokë e këmbë në punët e fushatës për rreth 2 muaj. Nuk ka qenë kjo ndonjë gjë e veçantë, sepse kanë ardhur në këtë fushat vullnetar nga Shqipëria, nga Maqedonia, kanë ardhur nga diaspora, nga Zelanda e Re deri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë një frym që rrallë herë e kemi parë dhe provuar, që ka mobilizuar gjithë shoqërinë në Kosovë. Dhe besoj kjo frym dhe ky entuziazëm ka sjellë edhe fitoren, edhe nga qendra e Shqipërisë me dhjetra vullnetar kanë ardhur dhe kanë dhënë kontributin e tyre në punët nga më të ndryshme të fushatës. Kështu që jemi shumë të gëzuar, të motivuar që gati pas 15 vjetësh angazhimi në Kosovë, në lëvizjen vetëvendosje aty, vjen një fitore pasi edhe ka ndodhur raste të rënda, kanë
kanë qenë shumë sakrifica që na kanë sjellë deri këtu. 3 aktivistë tanë janë vrarë, me mira janë arrestuar, por besoj që këmbgulja, konsistenca, në fund ka shpërblyer me përkrajën e madhe që i dhanë qytetarët lëvizjes. Megjithatë, duke përkthyer nga shifrat, entuziazëm nuk ka pasur vetëm në radhët e aktivistëve, antarëve të vetëvendosjes, po me sa duket edhe në popull. Atje në Kosovë ku pritshmëritë duken të larta. Ku besoni se nisin sfidat e vetëvendosjes sot e tutje nga opozita në pushtet, që me sa duket edhe paragjykohet si një rrugë edhe e vështirë? Po, unë doja, nëse më lejon të bëj vetëm një hap mbrapa, e kam dëgjuar që është folur këtu për procesin, sa mirë ka vajtur në Kosovë. Unë doja vetëm të theksoja diçka. Kur ne kemi hyrë në garën elektorale për herë të parë në vitin 2010, ka qenë një lloj tronditje për Kosovën. Veç të tjerash, ne kemi ankimuar edhe shumë raste abuzimi dhe manipulimi votash. Nga ajo përpjekje e jona, janë arrestuar me 10 komisionerë dhe vëzhgues të subjekteve të tjera politike, të cilët kanë përfunduar në burg. Flasim për 2010. Flas për 2010. Po prej 2010-ës mund ta merrni me mend, ne kemi tashmë shumë përvojë, kemi marrë pjesë në 3 procese zgjedhore parlamentare, 2 lokale, ku edhe të tjerë persona që kanë abuzuar kanë përfunduar në burg. Rrjedhimisht, kjo përpjekje dhe kjo këmbgulje e jona për të mbrojtur vota, jo vetëm e lëvizjes, po të gjitha subjekteve politike, ku nëse manipulon përfundon dhe në burg, dhe ne kemi qenë të pakompromis me këtë, është për bindjen time të thellë arsyeja kryesore pse zgjedhjet kanë vajtur kaq mirë kësaj radhe. Atëherë, nëse nuk gaboj, ju po thoni se kontributi i vetëvendosjes në ndërgjegjësim nga 2010 deri më sot në procese elektorale ka dhënë këtë produkt që ne kishim në 6 tetor. Mendoj që ka qenë arsyeja kryesore. Pra nuk është thjesht çështja e cilit sistem zgjedhor të zgjedh, po është çështja e vullnetit politik që në fund siguron që procesi të shkojë mirë, të ketë një mbarvajtje të rregullt. Vetëvendosja mund të ketë pasur pikët e saj të kontributit, po me sa duket vullneti politik janë përgjigjur edhe palët e tjera. Po, besoj që një pjesë e mirë subjekteve kanë mësuar nga ndëshkimet që kanë marrë nga manipulimet që janë përpjekur të bëjnë në zgjedhjet e kaluara dhe kanë qenë më të kujdesshëm kësaj radhe. Sa i përket sfidave, besoj që ato duken shumë të lehta sot. Ato sfida kanë qenë gjithmonë aty, po pas kësaj fitore që duket se së pari do thellohet nga votat e diasporës. Duhet t'ju kujtoj që në zgjedhjet e fundit, diaspora ka votuar 71% lëvizjen vetëvendosje. Kësaj radhe, unë mendoj nga informacioni që kam që kjo përqindje ka qenë mbi 80%. Që do të thotë distanca jonë edhe me vota, edhe me deputet nga Lidhja Demokratike e Kosovës që ka dalë në vend të dytë, ka për të rritur. Që aktualisht është me 1 ulse. Aktualisht është me 1 ulse. Ne sot nisim bisedimet, Albin Kurti e përmendi dhe dje në emision, bashkë me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe kandidatin për kryeministre Vjosa Osmani, për të diskutuar për detajet e këtij koalicioni të ri. Ky diskutim do nisi së pari nga pikat programore dhe do vazhdojë me mënyrën se si do ndahet qeveria në raport me realizimin e këtyre pikave programore. Zotja Bazi, pra sot nisin zyrtarisht bisedimet për formimin e koalicionit me Lidhjen Demokratike të Kosovës. I quajta sfida sepse të tilla Kosova ka shumë sot dhe rrugtimi do të jetë i përbashkët i zotit Kurti me zonjën Osmani. Megjithatë, a besoni se do të ketë sfida brenda koalicionit në mënyrën e ndërtimit edhe në përkimin e programeve të dy subjekteve? Po, këto bisedime do jenë kyç për të përcaktuar rrugën përpara dhe pengesa që do të ketë. Ne do vendosim disa kritere, qoftë sa i përket pikave programore, që të them të vërtetën gjatë fushatës, LDK-ja dhe Vjosa Osmani filluan të flisnin shumë në të njëjtat linja dhe programore që lëvizja vetëvendosje ka shpalosur prej vitit 2010. Këtu doja të dilja, teksa kemi parë programet duket se kanë ngjeshmëri të jashtëzakonshme, diferencime shumë të vogla në element. Lufta kundër krimit dhe korrupsionit që zoti Kurti e kishte kryefjalë, u kthye në kryefjalë edhe për zonjën Osmani, njëkohësisht drejtësia. Dhe reciprociteti ndaj Serbisë, edhe për më tepër ndihmat, për shembull shtesat për fëmijët, që LDK-ja e futi në program këtë vit, ndërkohë që ne kemi përmendur që në 2010 ne, të themi drejtën, u gëzuam. Këto parafrime që ata kanë bërë gjatë fushatës me programin ton politik, unë besoj i lehtësojnë këto negociata. Pra, mund t'i përkthejmë në lehtësi për koalicionin edhe për qeverisjen. Po sfida e parë, ju keni shumë të drejtë, është drejtësia dhe çlirimi i shtetit nga kapja që i ka bërë veçanërisht Partia Demokratike e Kosovës që ka mbi 10 vjet në pushtet. Unë kam pyetur zotin Kurti dhe zonjën Osmani gjatë fushatës elektorale për sistemin e drejtësisë edhe vetingun që ata duhet bëjnë dhe flasim për një sistem alla shqiptar duke u referuar edhe modelit të Shqipërisë. A besoni se do të funksionojë i tillë sepse realiteti në Kosovë mbetet i ndryshueshëm edhe kur flasim për sistemin e drejtësisë? Po sërish unë i them vullnetit politik.
mendoj që kur ekziston vullneti politik, gjehen mekanizmat. Kur nuk ekziston vullneti politik, ndërtohen mekanizma për të justifikuar mungesën e efikasitetit dhe e realizimit të objektivave. Mendoj që Shqipëria është rasti i dytë. Vullneti mungon, përpasoj ndërtohen mekanizma mbi mekanizma. Kurse në Kosovë, tani ne mbetet që t'ja vërtetojmë vetes dhe qytetarëve sa të aftë do jemi për të realizuar këto premtime që i kemi propaganduar prej vitesh tashme. Zoti Kurti kishte një gjetje në këtë fushat, çkapjen e shtetit. Asaj fjalie i referoheshin edhe një pjesë e mirë elektoratet që ju votuan, ndoshta u kthye në një shpresë, si një lloj besimi dhe stimul për ata. A besoni se çkapja e shtetit, që për ju ka ndodhur më së shumti në 12 vitet e fundit e sidomos pas pavarësisë së Kosovës, do të jetë një procedurë e lehtë dhe e shpejtë pavarësisht vullnetit? Jo, kjo nuk ka për qenë e lehtë, por nëse ne nuk e bëjmë, atëherë ne kot jemi marrë me këtë punë deri më sot. Kështu që ne jemi të shumë të motivuar që pas gjithë këtyre viteve të realizojmë një lloj çlirimi që qytetarët veç ka filluar ta ndjejnë për rrugët e Kosovës. Duhet të thënë që shteti është kapur përmes një kombinimi mes oligarkëve të mëdhenj, se kush e kap shtetin. Shtetin e kap një korporate madhe, kapja ndodh nga jashtë aparatit shtetëror, në bashkëpunim me politikanë të kthyer në biznesmen dhe pazargjinj që kanë bërë afera të ndryshme korruptive me këto korporata, që në fund e kontrollojnë shtetin dhe politikat e shtetit më shumë se sa vetë politikanët. Pra çlirimi duhet ndodhë duke bërë këtë prerje mes oligarkëve të mëdhenj që janë në Kosovë, biznesit të madh, dhe politikanëve që janë kthyer në biznesmen të korruptuar. Për të realizuar të, ka nevojë për një çlirim të gjyqësorit, i cili do duhet të ndodhte për bindjen tonë përmes një procesi të verifikimit të pasurisë, për shembull të pajustifikuar të prokurorëve dhe gjyqtarëve, apo edhe verifikimit të krerëve të policisë apo të agjencisë të inteligjencës së Kosovës, e cila duket që mund të jetë përfshirë, siç ka qenë rasti i deportimit të shtetasve turq në akte që kanë shkelur jo vetëm ligjin në Kosovë dhe të drejtat e njerëzit, po edhe pra ligjin ndërkombëtar. Një sfidë tjetër e madhe që pret qeverisjen e re është ajo që zoti Kurti, por edhe zonja Osmani e kanë quajtur reciprocitet me Serbinë. Do të hiqet taksa, si do të veprohet? Po me vendim qeveritar, qeveria në Kosovë do ketë të drejtën të vendosi marrëdhënie simetrike me Serbinë. Që do të thotë, nëse Serbia nuk na njeh diplomat, nëse Serbia nuk na njeh vulat doganore, sistemat e Republikës Kosovës e kështu me radhë, atëherë edhe ne nuk do ja njohim Serbisë ato. Në këtë mënyrë automatikisht ndalohet tregtia midis Serbisë dhe Kosovës. Nuk ka më nevojë për taksë. Thjesht ajo ndalohet në kufi me vendim qeveritar. Kjo për bindjen tonë është mënyra edhe më e lehtë, edhe më e drejtë për të arritur që gradualisht Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Në fakt, kjo të befason dhe të impresionon të këtë gjënë zoti Kurti, sepse është shumë i bindur se Serbia herët avon do të njohë pavarësinë e Kosovës. Në fakt, ajo që është diskutuar shumë së fundmi është se zoti Kurti tha se më në fund ai flamuri Lara, për cilin fliste dikur, do duhej ta mbajë në zyrën e tij si kryeministër i vendit. A do thotë kjo një zbutje e qëndrimeve apo një detyrim për postin të cilën tashmë ja kanë besuar qytetarët? Po sa i përket simboleve të shtetit të Kosovës, ato janë simbole të imponuara, për të cilën nuk është votuar nga qytetarët, nuk pasqyrojnë historinë e kombit shqiptar, që ka qenë histori rezistence për çlirim. Sa i përket Serbisë, duhet të them që sigurisht ka qenë e paimagjinueshme për Serbinë të largohej nga Kosova dhe ka qenë e paimagjinueshme për ta një Kosovë e lirë, jo për gjithë popullin serb, po për krerët e një politike shovene që ka çuar përpara Serbia në dekada. Dhe ja ku jemi sot. Kështu që ne besojmë që përmes këmbguljes tonë do gjejmë edhe aleat në këtë rrugtim, të cilët veç i kemi në krah, për të realizuar një njohje nga ana e Serbisë. Pavarësisht imponimit, do të jeni të detyruar të dilni me simbolet verdh dhe blu dhe të këndoni himnin e ri të Kosovës, që ndryshe quhet dhe Europa. Po, himnin nuk e këndojmë dot se nuk ka tekst. Do duhet ta nderoni me prezencë. Kështu që duhet të shpjegojmë që sa i përket flamurit, së pari çdo qytetar i Kosovës ka në letër njoftim. Kështu që e ka edhe Albin Kurti, edhe të gjithë deputetët dhe gjithë aktivistët e lëvizjes vetëvendosje. Pra ne i përdorim simbolet e Kosovës, ne nuk është se nuk i përdorim, por ne besojmë tek e drejta e popullit për të vendosur vetë. Dhe ne besojmë që gradualisht populli i Kosovës duhet vendosë çfarë do bëjmë me fatin e vet kolektiv. Kjo përfshin sigurisht edhe simbolet. Pra ne besojmë te demokracia drejt për drejt.
Dhe ne besojmë që duhet ja lejmë njerëzve të vendosin fatin e tyre kolektiv në përgjithësi çfarë duan të bëjnë, me të ardhmen e tyre politike dhe ekonomike, po edhe në veçanti me simbole shtetërore. Nuk e përjashton mundësinë që dikur ndoshta diskutojmë edhe për emblemat edhe për flamurin. Po, nuk është prioritet. Prioritet është drejtësia, çlirimi i shtetit nga kapja, por herë do kur sigurisht populli i Kosovës duhet të jetë krejtësisht i lirë për të vendosur deri tek simbolet e veta shtetërore. Ju jeni karakterizuar rëndom si një lëvizje populiste dhe me orientim të majtë. Tashmë kur ju do të vini në pushtet sepse votat u dhanë këtë mundësi, shpesh dëgjojmë tek thon frazeologji edhe në Tiranë dhe në Prishtinë se komunistët po vinë. A keni një argumentim mbi këtë? Pse është krijuar kjo ide për ju dhe si do t'ia besoni qytetarëve që mund ta aprovoni të kundërtën e kësaj? Po, ne na kanë vendosur etiketa të ndryshme. Nga një herë na kanë quajtur edhe komunist dhe fashist në të njëjtën fjali. Kanë shtuar elemente si anarkist apo islamist. Nga një herë edhe këto në të njëjtën fjali që janë në kundërthënie me njëri tjetër. Nuk kanë gjetur këto etiketa. Ne kemi një program me shkrim, të cilën e kemi shpalosur në të gjithë fushatat tona. Edhe njerëzit do na gjykojnë tani nga këmbgula jonë për të realizuar atë program. Apo rruga do të jetë prova që do të jepni? Po, besoj tani fillon puna. Deri më sot ka qenë e vështirë, po nga sot do jetë edhe më e vështirë. Tani fillon përpjekja e vërtet për të realizuar atë program dhe ato ëndra që kanë patur qytetarët e Kosovës. Suksese dhe faleminderit që ishi sot këtu. Shumë faleminderit për jush. Është momenti të rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera zhvillime, i rikthehemi politikës në vend. Sot mblidhet Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore, ndryshe nga sa veproi me tryezën e OSB-s, opozita jashtëparlamentare nuk do të marrë pjesë. Erdh Bylykbashi tha se opozita është për reformën zgjedhore, por jo përmes një komisioni që e konsideron ilegjitim. Teksa reforma zgjedhore është kthyer në kryefjalë të Brukselit, por edhe të Tiranës, si rruga që afron zgjidhjen e krizës, komisioni i posaçëm ka thirrur një tjetër mbledhje të njëjtën. Edhe një herë nuk mungoi ftesa për opozitën jashtë kuvendit. Keni ftuar opozitën të marrë pjesë? Drejtori i sekretarisë ka një procedurë që çdo njeri i ftuar është i ftuar. Po për sa i përket të shoqërisë civile ka sjellë propozime konkrete për ndryshimin e sistemit. Nuk ka mbaruar procesi, do vazhdoj nesër, do vazhdoj edhe në mbledhje të tjera. Përgjigjen refuzuese majoranca e mori live nga studioja e 2 CNN, ku erdhi Bylykbashi thanë se opozita nuk do të jetë pjesë e diskutimeve të një komisioni që e quajti ilegjitim. Komision nuk ka më legjitimitet. Dikur ky komision është ngritur një komision bipartizan, kur janë dy palë, i cili do të vepronte me konsensus, ku dy partitë kryesore, dhe kjo është tradita nga viti 2002, kanë dhe të drejtën e vetos pikërisht për të garantuar majorancën dhe opozitën. Kjo ka vdekur. Të gjithë elementet e tjera që mendojnë se mund të bëjnë opozita nuk janë opozita dhe kanë provuar që votojnë me Partinë Socialiste rregullisht kur ja ka nevojë Partia Socialiste, e përjedhoi është i diskredituar. Qëndrimi refuzues i opozitës duket se nuk shqetëson kryeministrin, i cili nga salla kuvendore përsëriti idenë e tij për të ndarë reformën në 2 faza. Nga salla opozita parlamentare ja bëri të qartë se duhet ta harrojë si opsion. Të bëjmë reformën me 2 shkallë. Të kalojmë rekomandimet e OSB-Odirit në komision. Shiko. Që kur kam marrë të parlament, kam dëgjuar shumë njerëz që më thonë harroja. Dhe më rezulton që ata janë harruar. Pavarësisht insistimit të Ramës, Partia Demokratike i qëndron ides për të mos negociuar paketën e saj të propozimeve. Që kërkon së pari gjetjen e një instrumenti të besueshëm jashtë këtij parlamenti, ku opozita e bashkuar, Partia Socialiste në praninë e faktorit ndërkombëtar, si garant dhe si asistues në proces, ne bëjmë një reformë zgjedhore që më pas parlamenti i Partisë Socialiste e miraton pa ndryshime. Ndërkohë, tryeza e Komisionit të Reformës Zgjedhore pritet të fillojë në orën 10, do të jetë reporterja 2 CNN Klementina Senkollari, e cila na sjell detaje para nisjes së kësaj tryeze, agjendën e diskutimeve dhe ato që pritet të ndodhë në përfundim të saj. Klementina, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, kjo është mbledhja e dytë e Komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore që zhvillohet pa praninë e mediave. Deri më tani, këtu në kryesinë e kuvendit, ku pritet që të nisë pas orës 9:30 mbledhja, kanë mbërritur vetëm përfaqësuesit e opozitës parlamentare.
në agendën e kësaj mbledhje të sotme është ecuria e punës së Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore dhe veçanërisht gjetjet dhe konkluzionet e arritura në tryezën e shtatorit që u iniciua dhe u zhvillua me pjesëmarrjen edhe me kërkesë të Komisionit të Posaçëm të reformës zgjedhore, gjithashtu edhe të misionit të OSBE-s në vendin tonë. Njësoj si atëherë, edhe në mbledhjen e sotme nuk ka munguar ftesa për opozitën jashtë kuvendit të Shqipërisë, por nëse në tryezën e 25 shtatorit Partia Demokratike u përfaqësua aty përmes sekretarit për çështje zgjedhore zotit Ivi Kaso, sot nuk do të jetë asnjë përfaqësues i opozitës në këtë mbledhje të Komisionit të Posaçëm dhe i pari që e bëri publik shëndrimin në CNN ishte zoti Oerd Bylykbashi, i cili kujtojmë më herët kur Partia Demokratike ishte në kuvend, ka mbajtur edhe rolin e bashkëkretarit të Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore. Partia Demokratike dhe opozita e konsiderojnë komisionin i legjitim dhe në këtë drejtim kanë propozuar në datën 25 një paket me 5 propozime kryesore për reformën zgjedhore, që ndër më të rëndësishmet kanë krijimin e një strukture të posaçme me pjesëmarrjen e faktorit ndërkombëtar për të diskutuar çështjen e reformës zgjedhore. Aty ku këmbgul Partia Demokratike është largimi i krimit nga procesi zgjedhor të inkriminuarve dhe ai që konsiderohet si krim elektoral. Propozim që deri më tani majoranca përmes kryeministrit Edi Rama e ka refuzuar dhe propozimi që ka ardhur është ai i diskutimit të reformës të ndarë në 2 faza, ku më së pari miratohen në mënyrë imediate rekomandimet dhe gjetjet kryesore të OSBE-dir referuar veçanërisht zgjedhjeve të fundit. Me shumë gjas do të kemi një shëndrim në përfundim të mbledhjes nga aktorët që janë pjesë e kësaj tryeze për të mësuar në fakt edhe të çfarë është diskutuar apo nëse do të ketë propozime dhe se si do të zhvillohet më tej çështja e reformës zgjedhore në kushtet kur është një nga kriteret kryesore që po kërkohet të realizohet nga ana e Brukselit, veçanërisht referuar procesit të integrimit, por edhe në kushtet kur është parë edhe për së brendshmi nga politika si një mekanizëm i cili do të mund të afronte palët për zgjidhjen e krizës që ka përfshirë vendin tashmë për një kohë mjaft të gjatë. Klementina, pavarësisht se opozita jashtëparlamentare nuk ka pranuar të jetë në tryezën e sotme, ato të cilat vinë si propozime nga ata besoj do të diskutohen sot. Po, Alba, kjo sepse ato janë bërë gjithashtu publike, pra janë një nga elementët ndoshta më të rëndësishëm që u diskutua edhe në tryezën e zhvilluar në datën 25 pra me kërkesë të Komisionit Posaçëm dhe të raportit të OSBE-dir, çka do të thotë se sot do duhet të zënë vend këto propozime të Partisë Demokratike sepse janë prezantuar zyrtarisht. Unë sjell në vëmendje edhe deklaratën që bëri zoti Lulzim Basha pak kohë më parë kur thanë se Partia Socialiste, kryeministri Edi Rama, e ka në tryezë paketën tonë të propozimeve për reformën zgjedhore, që i referohet pikërisht pra këtyre 5 pikave që ka bërë me dije zoti Ivi Kaso, krijimin e strukturës së posaçme dhe më pas ndryshimin në kodin zgjedhor që i referohen gjithashtu edhe mundësisë për mos ndërhyrë në administrat, po ashtu për të mos përfshirë policinë e shtetit në procesin elektoral. Pra janë 5 rekomandime kryesore të cilat i janë bërë me dije Komisionit të Posaçëm zyrtarisht nga zoti Ivi Kaso dhe që duhet të zënë vend në fakt në diskutimet e Komisionit të Posaçëm për reformën zgjedhore. Nga ana tjetër kujtojmë edhe qëndrimin kritik dhe do thoja unë edhe refuzues deri diku të opozitës parlamentare, e cila në kushtet kur është folur për një mundësi bashkëpunimi mes demokratëve dhe socialistëve, veçanërisht pas paketës propozuar nga Partia Demokratike, e ka bërë të qartë se reforma zgjedhore nuk do të kalojnë në kuvend nëse ata nuk do të bien dakord pasi do të mungojnë votat e tyre. Pra, kjo reformë, thonë përfaqësuesit e opozitës së parlamentit, nuk mund të bëhet pa votat tona. Kanë qenë një seri paralajmërime që kanë ardhur qoftë nga seanca plenare apo edhe në qëndrimet që kanë mbajtur jashtë saj përfaqësuesit e opozitës kuvendore. Atëherë, Klementina, le të presim për qëndrimet me cilat do dalin sot majoranca dhe opozita parlamentare. Ty të falenderoj për momentin.
Një tjetër përplasje mes qeverisë, bashkisë dhe Universitetit të Tiranës, shkak kësaj here nuk janë studentët e revoltuar, por pronësia e kopshtit botanik. Në korrik të këtij viti, qeveria e kaloi në pronësi dhe administrim të bashkisë. Rektori Mynir Koni e cilëson shkeljet e autonomisë dhe kërkon anullimin e vendimit, ndërsa Erion Velia e ka akuzuar për korrupsion. Rektori i Universitetit të Tiranës Mynir Koni përplaset me kryebashkiakun Erion Veliaj për kopshtin botanik. 15 hektarët që qeveria vendosi t'ia kaloj bashkisë për kreun e universitetit janë shkelje e hapur e autonomisë dhe ligjit të arsimit të lartë. Në deklaratat e vazhdueshme, Mynir Koni thotë se nuk do të ndalet për të drejtën e universitetit. Sipas këtij vendimi, Universitetit të Tiranës i hiqet prona me emërtimin kopshti botanik dhe i kalon në pronësi bashkisë Tiranë. Së pari dëshiroj të theksoj me forcë se marrja e këtij vendimi është në shkelje të hapur të autonomisë së Universitetit të Tiranës dhe në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit të lartë. Erion Veliaj ka treguar arsyet e pronësisë së re mbi kopshtin botanik. Ai ka akuzuar rektorin për përfshirje në skema korruptive, deri dhe në vjedhjen e parave për hyrje në këtë hapësirë. Unë kam fëmijë të vogël, sot unë dal për ditë, nuk e çoj dot. Pse? Duhet paguash 5000 lekë rojes për fotografitë e nusave dhe tenderi rojes për Mynirin. Tani, që Mynirit marri 5.000 lekshat e nusave dhe tenderin e 5 rojeve aty, për të cilën tashmë u pezullu nga i tender rojesh. Tani, e gjithë shkenca shqiptare tu ka reduktuar, mbledhim akademi, mbledhim senatin. E sa të kem njerëz që duan këtë qytet, çdo ditë do bëjmë nga një punë konkrete përfshi edhe një super kopsht botanik, të vizitueshëm nga qytetarët. Kopshti botanik nuk është monopol i Mynirit. Përplasjet për pronësinë e kopshtit botanik kanë përfshirë edhe opozitën. Ish deputeti Luciano Boçi akuzoi Edi Ramën dhe Erion Veliajn se sipas tij po planifikojnë ndërtimet e radhës në sipërfaqen e kopshtit botanik. Grabit 15 hektar të kopshtit botanik me synimin për të pastruar aty në fushën e ndërtimit me miliona euro parat pista. Ky vendim është vjedhja më e madhe që i bëhet sot universitetit dhe ai është në kundërshtim të plot me ligjin e arsimit të lartë dhe statutin e Universitetit Tiranës. Në 17 korrik të 2019-s, Këshilli i Ministrave kaloi kopshtin botanik në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Tashmë konflikti mes universitetit dhe bashkisë ka kaluar në shkallët e drejtësisë, ndërsa seanca e parë e gjyqit është shtyr. Qytetarët janë pesimist për ekonominë. Kjo verifikohet edhe nga treguesi i ndjesisë ekonomike publikuar nga Banka e Shqipërisë, ku konstatohet rënje e besimit të konsumatorëve në 3 mujorin e tretë të këtij viti. Qytetarët dhe kompanitë e ndërtimit janë pesimist për ekonominë dhe aktivitetin e tyre, teksa situata paraqitet e përmirësuar në sektorët e tjerë. Është ky përfundimi i treguesit të ndjesisë ekonomike për 3 mujorin e tretë të këtij viti, publikuar nga Banka e Shqipërisë. Keq fare. Gjendja ekonomike dobët. Kemi shpresa po su bën këto reformat siç duhet, vështirë është. Ne për vetë jemi xham. Për ekspertët e ekonomisë, pasiguria e bizneseve dhe konsumatorëve për të shpenzuar lidhet drejt për drejt me krizën politike. Nuk po shifet e vërteta në sy që kriza aktuale politike ka shtrirë efektet e saj dhe në ekonomi, ka një tkurrje, ka një përkesim të besimit të përgjithshëm në ekonomi, jo thjesht për disa kategori biznesesh. Dhe në këto rrethana, ajo që ka duhet bërë është fokusimi i politikave shtetërore, qeveritare, tek klima e biznesit. Përgjithsi ekonomia, do të thomi që është në rënje. Që në realisht do më thonë, si familjare, si dhe përgjithshme. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, sektorët më optimist për sa i përket ecurisë së ekonomisë janë industria, tregtia dhe shërbimet. Arrestohet për armbajtje pa leje në Durrës Elvis Gaçaj, 44 vjeçari, është një emër i njohur për policinë dhe njihet si mik i vëllezërve Duka, që janë shpallur në kërkim për vrasjen e ish policit Santiago Malko. Elvis Gaçaj, personi i cili dyshohet nga policia si i përfshirë në vrasjen e Santiago Malkos, ra në pranga pas mesnate në qytetin e Durrësit. Gaçaj u iku disa pozbllosjeve në lagjen numër 3, ndërsa pas ndalimit ai kundërshtoi uniformat blu.
Gjatë kontrollit atij u gjet një pistolet të cilën e mbante pa leje. Emri i tij doli dhe në hetimet e ekzekutimit të 26 vjeçarit Santiago Malko. Gaçaj dyshohet se së bashku me persona të tjerë janë të përfshirë në ngjarjen e 27 gushtit në afërsi të ish-kino studios ku u qellua për vdekje Malko. Në prill të një viti më parë u arrestua së bashku me Leonard Dukën në Tiranë, ndërsa armën e hodhën nga balkoni i banesës në oborrin e shkollës së mesme Partizani. Në atë kohë Gaçaj së bashku me të arrestuarit e tjerë u akuzuan vetëm për një sasi të vogël hashashi dhe dolën me arrest shtëpie. Në 2015 ai ishte objektivi një atentati tek Lulishte 1 Maj në Tiranë, ku mbetën të vrarë gabimisht 2 persona, ndërsa i vetu u plagos. I rikthehemi edhe një herë ngjarjes në Kavaj, ku pas mesnatës një person humbi jetën dhe një tjetër mbeti i plagosur si pasojë të shtënave me armë në qytetin e Kavajës. Korrespondentja jonë Elitiona Doko është në lidhje direkte në këto momente për të na dhënë pak më shumë detaje të mësuara për ngjarjen e rëndë. Elitiona, cilat janë të reja të cilat i dim nga ngjarja ndodhur pas mesnatë në Kavaj? Atëherë, ashtu si kur anoncuat, në pikërisht pak pas mesnatës, rreth orës 1 të natës, ka ndodhur një ngjarje e rëndë pikërisht në vendin ku ndodhemi, në lagjen numër 2 të qytetit Durrësit, aty ku në banesën e një shtetase me iniciale BQ të konfirmuar nga policia, nën e 2 fëmijëve, më herët ndodhej shtetasi Bledar Toçi dhe më pas ka hyrë një tjetër shtetas me mbiemrin Xholli, dhe konflikti mes palëve ka degraduar deri në përdorimin e armëve të zjarrit, pasi njëri prej tyre, Bledar Toçi, ishte dhe punonjës i policisë së burgjeve dhe posedonte përrjedhoi dhe armën e zjarrit me vete. Sipas të dhënave qoftë nga vendi ngjarjes, por edhe nga policia, bëhet me dije se Bledar Toçi ka nxjerr pas konfrontimit fizik, fillimisht ka nxjerr armën që posedonte duke qelluar në drejtim të shtetasit Xholli, i cili ka humbur jetën në vend, ndërsa ky i fundit ndodhet i plagosur në spitalin e Kavajës. Nga të dhënat paraprake mësohet gjithashtu që konflikti ka nisur pikërisht për zonjën ku ka ndodhur dhe ngjarja, ndërsa vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Akoma më tragjike është situata kur kujtojmë që brenda në banesën ku ka ndodhur gjithë përleshja, qoftë ajo fizike, po qoftë edhe ajo me armë zjarri, ndodheshin dhe fëmijët e familjes, e zonjës në fjalë, pasi bashorti i saj nuk ndodhet në Shqipëri, po punon jashtë vendit, konkretisht në Gjermani. Ndërkohë vijojnë hetimet, është shoqëruar për në komisariatin e policisë nëna e 2 fëmijëve për të pyetur rreth rrethanave të ngjarjes apo edhe shkaqeve që çuan në këtë ngjarje të rëndë. Në fakt, në lagjen numër 2 dhe konkretisht në katin e 3 të pallatit pas meje, ku ka ndodhur ngjarja, vijojnë të jenë prezente edhe gjurmët e gjakut. Në fakt, pasi policia paraprakisht ka bërë kqyrjen e vendit të ngjarjes, ndërsa vijojnë hetimet për ekzaminimin, por gjithashtu edhe për të zbardhur ngjarjen e plotë që shkaqeve të çuan në këtë ngjarje të rëndë, që ka tronditur jo vetëm qytetin e Kavajës, por besoj mbar opinionin publik. Detajet janë të rezervuara, pasi të 3 personat e përfshirë janë familjar, konfirmojnë burimet, ndërsa deri më tani aktualisht ndodhet në morgun e spitalit dhe trupi i pajetë i njërit prej personat përfshirë në konflikt, i cili ka mbetur viktime kësaj ngjarje të rëndë. Elitiona, unë të falenderoj që unë ndodhe në Kavaj, atje ku është raportuar dhe ka ndodhur kjo ngjarje rënd pak pas mesnatet. Falenderoj për informacionet në hapësirat e radhës në vijim, do të kemi mundësi ta ndjekim edhe të plot materialin. Faleminderit që ishte me ne. Ndërkohë, siç u bëm me dije në nisje të këtij edicioni, në orët e para të mëngjesit të kësaj të enjte, në Vlorë u doqë dhe makina e kryetarit të bashkisë Dritan Leli. Makina Range Rover në përdorim nga kryebashkiaku Leli ishte parkuar pranë banesës së shoferit të kryebashkiakut në momentin e zjarrit. Si pasojë e flagëve është dëmtuar dhe një makinë tip Ford në pronësi të një shtetasi, e cila ka qenë parkuar aty pranë. Të 2 mjetet janë dëmtuar plotësisht nga flakët. Grupi hetimor ka shkuar në vend ngjarje dhe tashmë po heton për zbardhjen e saj. Shohim dhe të rejat që vinë nga arena ndërkombëtare. Turqia ka nisur ofensivën ushtarake kundër militantëve kurdë në Siri. Presidenti Erdogan thotë se nuk do të shënjestrojë popullatën civile. Komuniteti ndërkombëtar ka dënuar ashpër bombardimet.
I dëshiroj sukses heronjve tanë që marrin pjesë në operacionin burimi i paqes dhe i puth të gjithë në ballë. Besoj se së bashku me ushtrinë kombëtare siriane do të arrijmë sukses të madh kundër militantëve kurd dhe ISIS në veri të Sirisë. Me këtë urdhër Turqia nisi ofensivën ushtarake në Siri. Presidenti Recep Tayyip Erdogan kërkon të spastrojë zonën veriore të Sirisë nga militantët kurd për të zhvendosur mbi 3 milion refugjat. Avionët e Ankaras po zhvillojnë bombardime ajrore, ndërsa autoritetet theksojnë se në Shënjestër nuk do të jetë popullsia civile. Së bashku me komandantët tanë ne do të rrëzojmë korridorin e terrorit. Lufta jonë nuk është kundër civilëve dhe asnjë hap nuk do të ndërmerret kundër tyre. Operacioni erdhi pasi presidenti Donald Trump tërhoqi në mënyrë të papritur ushtrinë amerikane nga zona kufitare me Turqinë, një lëvizje që është kritikuar brenda dhe jashtë vendit. Ndërkohë Bashkimi Evropian i ka kërkuar Ankaras që të bëjë shumë kujdes. I bëj thirrje Turqisë dhe aktorëve të tjerë që të veprojnë me kujdes dhe të ndalojnë operacionet që po zhvillohen. Këto aksione ushtarake nuk çojnë drejt rezultateve të mira. Gjithashtu edhe NATO i kërkoi Turqisë që të veprojë me kujdes, ndërsa sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg tha se ishte informuar për operacionin në Siri. I kthehemi sportit në vend. Në përfaqësuese janë optimist për një rezultat pozitiv në Turqi. Mbrojtësi Frederik Veseli thekson se skuadra duhet të frymëzohet me suksesin në miqësoren e 2 vite më parë, ndërsa për futbollistin tjetër Lorenz Trashi, Shqipëria duhet të shfrytëzojë në maksimum rastet që do t'i krijohen. Ndaj Turqisë pritet një Shqipëri mbrojtëse dhe ndoshta kjo është edhe një nga arsyet pse trajneri Edi Reja për gjatë ditëve të grumbullimit ka zgjedhur të nxjerrë përpara mediave kryesisht futbollistë të repartit defensiv, qoftë edhe ata që ndoshta nuk do të kenë minuta si Veseli apo Lorenz Trashi, të cilët shprehen opinionin e tyre për sfidën e rëndësishme. Po entuziazmi i ekipit normal se nuk është sikur ka qenë para evropianit ose në evropian. Ai event të konë jashtëzakonshëm edhe normal se do të bjen pak entuziazmi. Besoj edhe shpresoj se kemi mundësi të tamujmë Turqinë, se kemi bërë edhe në miqësore atje në Antalya. I lumtur që tashmë është vazhdimisht pjesë e grumbullimeve të kombëtares, mbrojtësi i Partizanit Lorenz Trashi mendon se kombëtarja duhet të shfrytëzojë ato pak mundësi që mund t'i krijohen për të marrë një rezultat pozitiv. Po në Turqi duhet jemi shumë kompakt me njëri tjetrin, duhet të rrim shumë afër njëri tjetrit dhe ti sulmojmë te pikat më të dobta që ka kundërshtari, ti shfrytëzojmë ato 2-3 raste, them se këto ndeshje të tilla me 2-3 raste 2-3 shanse të jepen dhe duhet i shfrytëzos maksimum. Prej ditës së njëjtë, përfaqësuesja shqiptare do të zhvillojë përgatitjet e fundit në tokën turke, në kuadër të ndeshjes së 11 tetorit. Sot Akademia Suedeze do të ndajë 2 çmime Nobel për letërsinë, duke qenë se vitin e shkuar për herë të parë në 70 vite, në një deklaratë përshtyt, drejtuesi Anders Olsson shpjegon se deri më tani kanë zgjedhur 8 kandidat nga më shumë se 200 nominime. A do të jetë shkrimtari ynë Ismail Kadare, do të presim orën 13 për ta mësuar këtë fakt. Dita ka nisur me diell, megjithatë Tanja Porja na e thot si do të jenë orët e tjera në vijim, por edhe ditët pse jo. Tanja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2 në fakt dita me diell ka nisur vetëm për zonat qendrore, ndërkohë kemi vranësira të dukshme në skajin jugor, ndërkohë dhe në veri kemi vranësira dhe rreshje, edhe gjatë të ditës do të kemi fuqizim të vranësirave në pjesën e dytë të ditës, pritet që të kemi rreshje kryesisht në vijën bregdetare, por rreshje të pakta theksoj. Rrezikojnë dhe zona më në brendësi të territorit, megjithatë kjo situatë zgjat deri mesditën e së premtes, ku her pas herë do të kemi edhe rreshje të izoluara në territorin shqiptar dhe kryesisht në veri dhe në zonat malore, më pas nga e premtja dhe në vijim, duke përfshirë fundjavën, pritet moti kthjellët në të gjithë territorin. Temperaturat janë rritur lehtë mëngjes, edhe mesdita e sotme, edhe pse do të ketë prezencë së vranësirave, nuk i ul temperaturat e mesditës, mbetet maksimumi 26-27. Në pjesën më të madhe të Shqipërisë nuk përjashtohet mundësia që në fundjavë të kemi edhe 29 apo 30 gradë Celsius. Ky është informacioni Alva deri në këtë moment. Tanja, ne të falenderojmë që na mban të informuar çdo ditë dhe çdo orë në A2.
Ndërkohë ne kemi mbërritur në fund, unë ju falenderoj që na ndoqët edhe mëngjesin e sotëm. Bashkë ritakohemi me Ditarin në orës 13. Deri atëherë qëndroni me ekranin tonë. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.